E fshehur nën tokën e Amerikës gjenden male me arë, artefakte të lashta dhe pasuri të humbura që zhdukën pa gjurmë. Për shekuj me radhë, gjuatar të thesareve, historian dhe madje edhe qeveri kanë tentuar të zbulojnë këto sekrete. Por pse ato vazhdojnë të zhduken dhe çfarë forca i mbrojnë ato? Në këtë video, ne jemi duke u zhytur në tregime të patreguara të Amerikës si thesare të humbura, për të zbuluar të vërtetën pas arit, sekreteve dhe historisë që koha tentoi të fshijë. Nga thesaret legjendare të banditëve si Jesse James, deri te thesare misterioze të lëna nga eksploruesit spanjoll dhe madje dërgesa me artë të thënë të humbura gjatë kohës së luftës, toka e Amerikës është plot me pasuri të fshehura. Por këto nuk janë vetëm tregime të lakmin, ato janë qelsa për të kuptuar momente të harruara në historinë amerikane. Çdo pasuri e humbur tregon një histori të ambicjes, tradhtisë dhe ndonjëherë një mallkimi. Sot, ne do të zbulojmë 6 nga tregimet më misterioze dhe më të pasura historikisht të thesareve në të gjithë Amerikën dhe do të zbulojmë pse, pavarësisht shekujve të kërkimeve, ato mbeten të pazbuluara. Viti ishte 1865. Lufta civile amerikane kishte grisur kombin për gjysmë për 4 vjet të gjatë, të përgjakshëm. Qytetet shtiheshin në gërmadha, ushtria konfederale po shembej dhe ëndra e një kombi jugor po vdiste. Por kur trupat e Unionit mbyllën rrethën, një akt i fundit i dëshpëruar u vu në lëvizje: evakuimi i thesarit konfederal. Argjend dhe gjevahir të çmueshëm në vlerën e sotme amerikane u ngarkuan në karroca dhe u vendosën në një udhëtim të fshehtë drejt jugut. Ai ar nuk u pa më kurrë. Ajo që ndodhi më pas është bërë një nga misteret më të qëndrueshme në historinë amerikane: legjenda e arit të humbur konfederal. Sipas llogarive historike, në ditët kaotike të fundit të luftës, presidenti konfederal Jefferson Davis urdhëroi që ajo që kishte mbetur nga thesari konfederal të lëvizej jashtë Richmond, Virginia, përpara se qyteti të binte në duart e forcave të Unionit. Thesari, që thuaj se përfshinte shtiza ari, monedha argjendi dhe madje donacione të kishave, u ngarkua në karroca nën roj të armatosur. Konvoj u drejtua nga jugu, udhëtua natën përmes terrenit të vrazhët, duke shmangur kapjen dhe duke ndryshuar vazhdimisht rrugët për të qëndruar një hap përpara ndjeksve të Unionit. Por kur qeveria konfederale u shkatrua, ashtu edhe zinxhiri i komandës. Ushtarët dezertuan, rojtarët u shpërndan dhe me ta thesari zhduku në legjend. Disa thonë se karrocet u sulmuan nga banditët, ari u varros me nxitim nga frika për të mos u rikuperuar më kurrë. Të tjerë pretendojnë se ushtar besnik konfederal e fshehtën për të parandaluar rënien e tij në duart e Unionit, duke u betuar të ktheheshin për të kur jugu do të ngrihej përsëri. Por askush nuk e bëri kurrë. Gjatë dekadave që pasuan, filluan të dalin raporte: monedha ari të gërmuara pranë lumit Chattahoochee, gëndimet të çuditshme në shkëmbin pranë Danville dhe letra kriptike të gjetura në sendet e ish oficerëve konfederal. Çdo zbulim vetëm e thelloi misterin. A ishte ari konfederal i shpërndar në shumë vende apo ende qëndroni patrikur, i varrosur diku në tokën jugore? Një teori popullore vendos thesarin në Gjeorgji. Në vitin 1865, dëshmitarët pretenduan se kishin parë karroca të ruajtura rënd arritushin në Washington, Gjeorgjia, vendi fundit zyrtar i takimit të kabinetit konfederal. Aty, Jefferson Davis dyshohet se shpërndau një pjesë të arit për të paguar ushtarët dhe ndihmues, ndërsa pjesa tjetër zhduk natën. Disa thonë se rojtarët e Davis e varrosën atë afër, të tjerë pretendojnë se u kontrabandua drejt Perëndimit, drejt Alabamës, apo madje drejt Teksasit. Në një histori veçanërisht të qëndrueshme, thesari u hodh në thellësitë të liçenit Michigan, gjatë një tentative për ta lëvizur në nord për ruajtje. Ajo një ide aq e vegël, por aq simbolike, sa larg ka traktuar legjenda. Por ka një anë tjetër të këtij misteri, një që e çon përtej arit dhe argjendit të thjeshtë. Disa historian besojnë se thesari konfederal ishte më shumë se thjesht para. Ai ishte një çelës për diçka më të madhe. Shoqëritë sekrete që ekzistonin në jug gjatë dhe pas luftës, si kalorësit e rrethit Art,
Thuhet se morën posedim të Thesarit, duke e financuar operacione të fshehta dhe për të rindërtuar ndikimin konfederal nën tokë. Këto pretendime mund të tingëllojnë si fantazi, por mesazhe të koduara dhe depozita të fshehura të zbuluara në të gjithë jugun duken të sugjerojnë ndryshe. Disa gjuatar thesarësh kanë gjetur harta të vjetra të shënuara me simbole të çuditshme masonike, që besohet se tregojnë vendet e varrosjes së arit të fshehur të lënë nga besnikët konfederal. Madje edhe qeveria e SBA-s është tërhequr në gjueti. Gjatë viteve, shumë hetim dhe ekspedita private kanë tentuar të lokalizojnë arin e humbur. Në një rast modern, gjuatarët e thesareve në Pensilvani pretenduan se kishin gjetur prova të një depozite të madhe ari të varrosur thellë nën tokë në Dance Run, një zonë pyjore e largët. FBI arriti, mori kontrollin e vendit dhe kryi një gërmim në mbulimin e errësirës. Ditë më vonë, ata u larguan pa shpjegim. Agjencia pretendoi se nuk u gjet asgjë, por vendasit raportuan kamion që largoheshin nga zona vonë natën, të ruajtur nga agent federal. A ishte thjesht një fund tjetër i vdekur, apo a ishte ari i humbur konfederal përfundimisht gjetur? Fuqia e legjendës qëndron në mënyrën se si ajo ndërthur me historinë e Amerikës, si ka një simbol të lakmis, krenaris dhe fantazmave të një kombi të ndarë. Çdo herë që dikush gërmon në të kaluarën, duke shpresuar të gjej ar, ata përfundojnë duke zbuluar diçka më të thellë, të vërteta të fshehura për atë se kush ishim dhe sa larg njerëzit ishin të gatshëm të shkonin për të ruajtur idealet e tyre. Për shumë gjuatar thesarësh, nuk bëhet fjalë më për arin. Bëhet fjalë për zgjidhjen e një enigme që ka sfiduar historianët për më shumë se një shekull. Çdo gjrym sjell më shumë pyetje. Pse dëshmitarët dhanë llogari kontradiktore? Pse disa regjistrime zhduken pikërisht kur hulumtuesit afrohen? A mund të jenë familje të fuqishme ose rrjete sekrete ende duke ruajtur atë që ka mbetur nga i thesar sot? Dhe nëse ai vërtet ekziston, çfarë do të thotë zbulimi i tij për të kaluarën e Amerikës dhe të tashmen e saj? Historia e arit të humbur konfederal nuk është vetëm për pasuri të varrosura në tokë. Bëhet fjalë për një kapitull të historisë që refuzon të mbetet i varrosur, duke përshpëritur atyre që janë mjaft të guximshëm për të vazhduar kërkimin. Shumë para se Amerika të bëhej një komb, shumë para se yjet dhe shirita të fluturonin mbi tokë, toka e Teksasit thuaj se shkëlqente me sekrete të arit spanjoll. Thellë në shkretëtirën e vrasht pranë lumit San Saba, legjenda tregon për minjera të fshehura të pasura me vena argjendi dhe ari, një thesar aq i madh sa që kishte ndryshuar fatin e perandorive, por aq pa pritur sa u gjet, ai zhduku në pluhurin e historisë, duke lënë pas një mister që kanë ndjekur eksploratorët, gjuatarët e thesarëve dhe historianët për shekuj. Kjo është legjenda e minjerave të humbura të San Saba. Historia fillon në mesin e viteve 1700, kur misionarët dhe ushtarët spanjoll aventuruan në atë që është sot Teksasi qendror. Misioni i tyre ishte dyfisht, të përhapnin krishtërimin mes fiseve vendase dhe të zbulonin pasurinë minerale që ishte përshpëritur për breza të tëra. Fiset lokale tregonin tregjime të shkëmbinjve të shkëlqyeshëm të fshehur në kodra, dhe kurora spanjolle, gjithmonë e uritur për ar dhe argjend, mori vëmendje. Në vitin 1757, spanjollët themeluan misionin Santa Cruz de San Saba, pranë Menardit të sotëm, Texas. Ai ishte menduar si një post shpirtëror dhe një bazë për operacionet minerare që supozohej se do të sillnin pasuri të paimagjinueshme për Spanjën. Por lakmia dhe besimi bëjnë shok të papërshtatshëm. Misioni u ndërtua në tokë të shenjtë vendase dhe tensionet u rritën shpejt mes misionarëve, ushtarëve dhe fiseve Apache dhe Comanche që endeshin në rajon. Brenda një viti, fatkeqësia goditi. Në 1758, një parti e madhe luftarake Comanche sulmoi dhe dogji misionin e San Saba në tokë, duke vrarë pothuese të gjithë brenda. Ushtarët që mbijetuan ikën në Meksik, duke lënë pas gërmadha, ëndra të thyera dhe përshpëritjet e një miniere që thuhej se ekzistonte diku afër. Pas shkatërimit të misionit, filluan të përhapeshin thashetheme si zjarr. Mbijetuesit flisnin për minierët që kishin kontrabanduar ar jashtë përpara sulmit. Disa pretenduan se priftërinjtë spanjoll
kishin fshehur sasi të mëdha ari në shkambe pranë misionit, duke I vullosur përpara se vdisnin. Të tjerë thanë se minierat nuk ishin kurrë të vërteta, thjesht një fabulë e përdorur nga spanjollët për të justifikuar zgjerimin e tyre. Por për gjuatarët e thesarëve nuk kishte rëndësi. Legjenda tashmë kishte marrë rënjë në vitet 1800, kur kolonizuesit shtyn drejt perëndimit. Tregime të minierave të humbura të San Saba u ringjallën. Prospektorët pretenduan se kishin gjetur gjurmë të furrave të vjetra të shkrirjes spanjolle dhe vegla të varrosura nën tokën e Teksasit. Një udhëtar raportoi se pa gur të shkëlqyeshëm të shpërndar pranë lumit pas një stuhie të rëndë, ndërsa një tjetër gjeti simbole misterioze të gënditura në shkëmbinj, që besohej se ishin shënjuesa spanjoll që tregonin rrugën drejt venave të fshehura të arit. Dhjetra ekspedita pasuan, por asnjë nuk gjeti minierën e famshme. Disa u kthyen duar bosh, të tjerë nuk u kthyen fare. Një nga pjesët më të qëndrueshme të misterit të San Saba vjen nga historia e Jim Bowit, pionierit legjendar, që më vonë do të vdiste në Alamo. Para ditëve të tij si hero popullor, Bowie ishte I obseduar me idenë e minierave të humbura. Në vitet 1800, ai dhe vëllai I tij Rezin drejtuan ekspedita të shumta në kodrat e San Saba. Të armatosur me harta të vjetra spanjolle dhe një vendosmëri të zjarrt për të gjetur thesarin, ata kërkuan në kanjone, ndoqën shtejq të lashtë, dhe madje gërmuan atë që ata besonin se ishin vegla miniere spanjolle. Por pikërisht kur ata mendonin se ishin afër, ata u sulmuan nga një grup I madh luftarakësh vendas. Bowie mezi arriti të shpëtonte me jetë dhe minierat u rrëshqitën përsëri në mit. Përmes viteve, gjurmë të reja vazhdonin të dalin në sipërfaqe. Ditarët e vjetër të shkruar nga frerit spanjoll aludonin në pasuri të fshehura. Në vitet 1900, blegtoralët në zonë zbuluan shenja të çuditshme guri në formë kryqesh dhe shigjetash, duke quar disa të besojnë se thesari ishte I varrosur nën gërmadhat e misionit vet. Gjuatarët modern të thesareve kanë përdorur detektor metali, imazhe me sonar dhe madje dron për të kërkuar në terren. Disa pretendojnë se kanë gjetur fragmente argjendi të shkrirë, ndërsa të tjerë zbuluan tunele të bëra nga dora e njeriut thellë nën tokë. Gjithashtu, pavarësisht nga gjithë teknologjia dhe përpjekja, askush nuk ka gjetur minierën aktuale. Ajo që e bën misterin e San Saba aq më gjepsëm është se ai përzien besimin, pushtimin dhe lakmin në një histori të vetme shqetësuese. Spanjollët erdhën në qëllim hyjnor, por u drejtuan nga joshia e arit. Misioni ra, por legjenda qëndroi, duke u transmetuar nga brez në brez. Disa thonë se ari ishte I vërtet, por u fsheh nga spanjollët përpara se ata ikën. Besojnë se miniera qëndron e mallkuar, e mbrojtur nga shpirtrat e atyre që vdiqën në sulm, duke e ruajtur nga çdo kush që e kërkon. Dhe pastaj, ka ata që pretendojnë se miniera nuk ekzistoi kurrë fare, se ishte një iluzion I lindur nga dëshpërimi, një mit I krijuar për të joshur njerëzit në një shkretëtirë të pamëshirshme që ofronte vetëm vdekje. Megjithatë, ka diçka në peizazhin e Teksasit që e mban historinë gjallë. Era që fshëllen përmes kodrave të San Saba duket se bart jehonën e zërave spanjoll. Gërmadhat e misionit ende qëndrojnë, të konsumuara nga moti, të heshtura dhe të mbështjella në mister. Vendasit thonë se në net të qeta, kur drita e hënës godet gurët pikërisht siç duhet, ju pothuajse mund të shihni shkëlqimin e arit ku fretrit ecnin dikur. Historianët vazhdojnë të debatojnë të vërtetën, ndërsa kërkuesit e thesareve vazhdojnë të kthehen, duke ndjekur një ëndër që refuzon të vdes. Minierat e humbura të San Saba janë më shumë se thjesht një histori për art të varrosur. Ato përfaqësojnë një përplasje mes besimit dhe ambicjes, mes atyre që kërkonin të shpëtonin shpirtra dhe atyre që kërkonin të mbushnin xhepat e tyre. Dhe diku nën pluhurin dhe legjendën e Teksasit, e vërteta ende pret, duke shkëlqyer, e hesht dhe e fshehur nga koha. Në fillim të viteve 1800, një I huaj hipi në qytetin e qetë të Lynchburg, Virginia,
duke mbajtur me vete një mister që do të hutonte breza të tërë. Emri i tij ishte Thomas J. Beale, një njeri origjina i të cilit ishte po aq e pasigurt sa qëllimet e tij. Ai arrite me pak bujë. Megjithatë, prania e tij do të ndezë së shpejti një nga misteret më të pasgjidhura të thesareve në historinë amerikane. Legjenda pretendon se Beale zbuloi një pasuri në ar dhe argjend thellë në malet e Virginias dhe la pas 3 mesazhe të koduara që zbulojnë vendndodhjen e saj, përmbajtjen dhe emrat e atyre që ndanë zbulimin. Por më shumë se 2 shekuj më vonë, askush nuk ka thyer kodin e plot dhe askush nuk ka gjetur thesarin. Ky është enigma e shifrave të Beale-it, një enigmë e varrosur në kohë. Në fillim të viteve 1800, Thomas Beale supozohet se drejtoi një grup rreth 30 burrash në një ekspedit gjutije në kufirin perëndimor në atë që është tani Meksika e Re. Gjatë udhëtimit të tyre, ata u pëngoçën mbi një depozit të pasur ari dhe argjendi. Sipas legjendës, ata e minieruan thesarin për vite, duke mbushur mushka me qindra pound metal të çmuar dhe gur të çmuar. Kur ata vendosën të ktheheshin në lindje, Beale mori përgjegjësinë e transportimit të një pjese të grumbullimit në Virginia. Aty, pranë qytetit të Lynchburg, ai e varrosi thesarin në një dhomë të fshehtë, një pasuri e vlerësuar të jetë mbi $60 milion në kushtet e sotme. Para se të largohej përsëri për kufirin, Beale i besoi një kuti hekurit të klyçur një hanxhiu lokal që quhej Robert Morris. Beale i tha se kutia përmbante dokumenta të rëndësisë të madhe dhe se ai nuk kthehej brenda 10 vjetëve, Morris duhet të hapte. Beale pastaj zhduk për të mos u parë më gjithmonë. Vite kaluan dhe kur dekada skadua, Morris fundimisht hapi kutin. Brenda ishin 3 letra të shkruara plotësisht me numra, faqe të mbushura me sekuenca si 115, 44, 56, 318 dhe asnjë kuptim i qartë. Këto ishin shifrat e Beale-it. Shifra e parë supozohej se detajonte vendndodhjen e thesarit, e dyta përshkronte përmbajtjen e dhomës, e treta listonte emrat dhe familjet e burrave që zbuluan thesarin. Morris i paaft të deshifroj kodet, i mbajti vite, para se t'i kalonte një miku, që më vonë i publikoi në një pamflet në vitin 1885. Ai pamflet, i quajtur Shifrat e Beale-it, nisi një nga gjutit më të zgjidhura për thesare në historinë amerikane. Më të famshme të thesareve në historinë amerikane. Nga 3 shifrat, vetëm një, e dyta, është dekoduar ndonjëherë, dhe çelësi për ta zgjidhur erdhi nga një burim i papritur. Deklarata e pavarësisë. Kur hullumtuesit aprikuan tekstin e deklaratës si çelës shifre, numrat zbuluan një mesazh tronditës të detajuar, që përshkruante përmbajtjen e thesarit. Mira pound ar, argjend dhe xhevahir të varrosur në një dhomë guri në qarkun e Bedford. Por 2 shifrat e tjera, duke përfshirë atë që zbulon vendodhjen e saktë, kanë rezistuar çdo përpjekje në deshifrim. Përmes dekadave, kriptograf, matematikan dhe madje CIA kanë tentuar të thyejnë kodet e Beale. Disa kanë provuar algoritme kompjuterike, njohje të modelit dhe modele gjuhësore. Megjithatë, asnjë nuk ka pasur sukses. Çdo disa vjet, teori të reja dalin. Disa besojnë se Beale përdori një dokument tjetër historik si çelës, ndoshta kushtetuta e SBA-s ose Bibla. Të tjerë sugjerojnë se e gjithë historia ishte një mashtrim i elaboruar, i shkruar nga dikush në vitet 1880, për të shitur pamflete gjuetarëve të lehtë besuar të thesareve. Me gjithë konsistencën e çuditshme në letrat e Beale, modelet matematikore në numra dhe misteri i qëndrueshëm i zhdukjes së tij e mbajnë historinë gjallë. Gjuetarët e thesareve kanë vërshuar në qarkun e Bedford për breza, duke gërmuar përmes fushave, shpellave dhe madje varrezave. Vendësit tregojnë tregime të huajve misterioz që shfaqen me lopata dhe harta, duke zhdukur po aq shpejt sa erdhën. Disa pretendojnë se kanë gjetur tunele dhe dhoma guri, ndërsa të tjerë thonë se kanë zbuluar fragmente të veglave të vjetra minerare. Ka madje thashetheme për njerëz që gjetën monedha ari dhe artefakte spanjolle në zonë, duke ushqyer idenë se diçka vërtet u varros aty shumë kohë më parë.
Por ndoshta fascinimi më i madh me misterin e Bale nuk qëndron në arin vet, është enigma. Shifrat përfaqësojnë më shumë se pasuri të fshehura. Ato janë një sfidë për intelektin njerëzor, një betejë mes njeriut dhe misterit. Si mund një njeri në vitet 1820 të kishte krijuar një kod aq të avancuar, saqë madje edhe kompjuterat modern nuk mund ta zgjidhin? Dhe nëse Bale vërtet ekzistoi, si ai priste që dikush të gjente thesarin pa zbuluar Chelsin? Disa historianë spekulojnë se Bale mund të ketë lënë gjurmë shtesë të fshehura diku tjetër, ndoshta brenda letrave të tij për Morris, ose në mënyrën se si pamfleti vetu shkrua. Çdo shenjë piksimi, çdo presje e keq vendosur, është analizuar si një gjurmë potenciale. Ajo që i bën shifrat e Bale aq shqetësuese, është se ato turbullojnë vijën mes historisë dhe legjendës. Historia përmban emra, data dhe vendodhje që përputhen. Megjithatë, nuk ka asnjë regjistër të ekzistencës së Thomas Bale në arkivat e censusit ose ushtarak. Ai ishte një njeri i vërtet apo një krijim i imagjinatës së dikujt? Nëse thesari nuk ishte kurrë i vërtet, pse aq shumë njerëz besnik u betuan për ekzistencën e tij? Zona rreth Bedfordit ende mban një joçim të çuditshëm. Vizitorët shpesh thonë se ndjejnë një ndjenjë të pashpjegueshme misteri, sikur vetë zona poruan sekretin e saj. Disa madje besojnë se ata që afrohen shumë për të gjetur thesarin, përballen me fat të keq apo më keq. Shifrat e Bale janë bërë një simbol i obsesionit të Amerikës me pasuri të fshehura dhe kodet e pazgjidhura. Ato na rikujtojnë se kufiri nuk ishte vetëm për eksplorimin e tokës, por edhe kuriozitetit njerëzor. Çdo vij numrash, çdo tentative dështuar për të thyer kodin, vetëm e thellon enigmën. Dhe ndërsa dhoma mund të shtrihet e varrosur diku nën fodrat, në ndjellin djegës të shkretëtirës së Arizonës, qëndron një varg i qarë, shqetësues i njohur si Malet Superstition, një vend i përshpërikur për të mbajtur si pasuri të paimagjinueshme, ashtu edhe rrezik të pashprehur. Për më shumë se një shekull, njerëzit kanë aventuruar në ato kanjone, duke ndjekur premtimin e arit, dhe shumë prej tyre nuk janë kthyer kurrë. Disa i quajnë një tokë të mallkuar, të tjerët besojnë se është tokë e shenjtë, e ruajtur nga shpirtra të lashtë, por të gjithë bien dakord për një gjë. Diku në ato male qëndron minjera e humbur e Dutchman, një nga legjendat më të mëdha dhe më vdekjeprurëse të thesareve të Amerikës. Historia fillon në mesin e viteve 1800, kur ethet e arit fshiu nëpër perëndimin amerikan. Prospektorë nga e gjithë bota vërshuan në territorin e Arizonës, të dëshpëruar për të qelluar të pasur. Mes tyre ishte një burr misterioz, i njohur si Jakob Volz, një imigrant gjerman, megjithse vendësit e quanin atë Dutchman, një term i zakonshëm në atë kohë për çdo me prejardhje gjermane. Volz ishte i qetë, sekret dhe shpesh shihej duke endur në malet e vrazhët Superstition vetëm. Ai thuaj se kishte zbuluar një minier ari me pastërti mahnitse, një burim ari aq i pasur saqë një njeri pretendoi se pa Volz duke nxjerrë copa ari të pastër sa patate. Por Jakob Volz nuk zbuloi kurrë se ku ishte miniera e tij. Ai e mbajti sekretin e tij deri në varr, duke lënë pas vetes vetëm një grusht gjurmësh kriptike dhe një legjendë që do të konsumonte gjutar thesarësh për breza. Sipas tregeve, përpara se Volz vdiq në 1891, ai u rrëfye një gruaje të quajtur Julia Thomas, duke i thënë asaj se ai kishte fshehur ar në hijen e gjilpërës së madhe, një referencë për formacionin shkëmbor në lartësi të njohur si Weaver's Needle. Ai gjithashtu e paralajmëroi se miniera ishte e mallkuar, se ata që e shqithënin do të mtakonin funde të çuditshme dhe të dhunshme. Julia Thomas tentoi të gjente minierën pas vdekjes së tij, duke përdorur drejtimet e shpërndara të Volz, por ajo nuk pati sukses kurrë, as të panumërtit të tjerë që ndoqën. Përmes viteve, histori filluan të qarkullonin për njerëz që zhdukeshin në male, për drita të çuditshme që vezullonin natën, për brita që e honin në kanjone kur era e shkretëtirës ishte e qetë. Legjenda apaçe vendase shtoi një shtresë tjetër në mister. Ata besonin se malet Superstition ishin porta për botën e poshtme,
një vend i shenjtë dhe i ndaluar ku shpirtra mbronin sekretet e tokës. Ta shqetësosh atë, ishte të ftosh vdekjen. Gjatë shekullit 20, eksploraues, aventurier dhe ëndarmtar të gjithë erdhën duke kërkuar minierën e humbur të Dutchmen. Disa gjetën gjurmë joshtuese, një rrugë e vjetër spanjolle e gdendur në shkëmb, një skelet që kapte një kazëm, harta të gdendura në gur që dukej se çonin më thellë në male. Të tjerët nuk gjetën asgjë, vetëm se diellin e pafund, gjarpërinjt me zile dhe mirazhet e ari që zhdukejnë me çdo hap. Çuditshme, shembur pranë kampeve të papërfunduara, vegla të shpërndara, furnizime të paprekura. Rojtarët e parkut dhe ekipet e kërkimit raportojnë ngjarje të çuditshme në Superstitions, stuhira rëre të papritura që shfaqen nga askundi, busulla që ndalojnë së funksionuari, dhe zëra të çuditshëm natën që tingëllojnë si zëra pëshpëritës të bartë nga era. Vendësit thonë se malet pretendojnë ata që afrohen shumë me të vërtetën. Megjithatë, pavarësisht nga rreziku, legjenda refuzon të vdes. Çdo vit, eksplorator të rinj arrin, të armatosur me detektor metali, dron dhe harta satelitore, të bindur se ata do të jenë ata që zgjidhin enigmën që ka sfiduar të gjithë përpara tyre. Disa besojnë se miniera nuk është minier fare, por një depo e lashtë e lënë pas nga konkistadorët spanjoll, që fshehtën thesarin e tyre thellë brenda maleve. Të tjerët mendojnë se Jacob Waltz mund të ketë gjetur ar nga një vene ekspozuar nga era dhe nuk e realizuan kurrë se ishte pjesë e një depozite shumë më të madhe që prej kohësh është varrosur. Disa madje pretendojnë se miniera mund të jetë mbrojtur nga diçka mbinatyrshme, një mallkim i vendosur shekuj më parë për të ruajtur pasuritë e tokës nga lakmia njerëzore. Ajo që e bën historinë e minierës së humbur të Dutchman aq shqetësuese, është se ajo qëndron në kryqëzimin e lakmisë, misterit dhe besimit. Nuk bëhet fjalë për ar, bëhet fjalë për obsesion, lloji që nxit njerëzit në kufit e tyre dhe përtej. Harta, ditar dhe gdhendjet kriptike që gjetur në zonë vazhdojnë të ushqejnë teoritë. Një dokument supozohet i vizatuar nga një ushtar i vjetër meksikan, tregon një labirint tunelesh dhe një X të kuqe që shënon zemrën e minierës. Por çdo ekspedicion që ndjek këto gjurmë përfundon në të njëjtën mënyrë në konfuzion, heshtje ose tragjedi. Edhe sot, malet Superstition mbeten në një masë të madhe të pa eksploruara. Në zona të caktuara, terreni i tyre i vrazhd gëlltit sekrete të plota. Shkretëtira ndryshon me çdo stin, duke fshirë shtega dhe gjurmë po aq shpejt sa ato shfaqen. Dhe megjithse Jacob Waltz ka vdekur për më shumë se një shekull, legjenda e tij vazhdon të hedh një hije mbi tokën. Disa thonë se në net me hënë, ju ende mund të shihni vezulimin e një fenere e thellë në kanjone, një figurë e vetme duke gërmuar, duke kërkuar pafundësisht, sikur vetë shpirti i Dutchman ende poruan atë që ai gjeti. Misteri i minierës së humbur të Dutchman qëndron sepse është më shumë se një tregim thesari. Është një pasqyrë që pasqyron joshinë e përhershme të panjohurës, një kujtesë se sa larg njerëzit do të shkojnë për një ëndër që ata pothuajse mund ta prekin, por kur ta mbajnë. Dhe dikund, nën shkëmbin e kuq dhe rënd në lëvizje të shkretëtirës e Arizonas, e vërteta pret, duke shkëlqyer e hesht dhe aq e rrezikshme sa vet legjenda. Në shkretëtirën e shkret të New Meksikut jugore, e rrethuar nga duna të pafundme dhe maj shkëmbësh ravrasht, shtrihet një vend që ka nxitur kontroversen, lakmin dhe sekretin qeveritar për më shumë se 70 vjet. Quhet Victoria Peak, një mal i vetmuar që shtrëndron në mes të fushës së raketave White Sands, një zonë ushtarake e kufizuar për publikun. Por nën atë pikë të ravrasht, legjenda thot se qëndron një pasuri aq e jashtëzakonshme, sa që mund të ndryshonte historinë vet. Disa thonë se është thesari më i madh i varrosur që zbulohet ndonjëherë në Amerikën e Veriut. Miliarda dollar në vlerë shirita ari të fshehur tutje, të gjetur nga rasti, të vjedhur nga pushteti dhe të heshtur nga ata që dinin shumë. Kjo është historia e thesarit të Victoria Peak, një mister i ngatëruar në të vërtetë, mashtrim dhe sekret. E gjitha filloi në fund të viteve 1930 me një burr të quajtur Milton Doc Noss, një kauboj, endacak, dhe doktori vetëquajtur që ende në shkretirën e New Meksikos me gruan e tij, Ova. Një ditë,
Duke gjuajtur për ujë pranë Victoria Peak, Duck u pengua mbi një hapje të vogël në mal. I kureshtuar, ai filloi të eksploronte. Duke zvarritur përmes kalimeve të ngushta, ai zbuloi një vrim të thellë që çonte në një shpellë të fshehur. Ajo që ai gjeti brenda do të ndryshonte jetën e tij përgjithmonë, dhe ndoshta e dënoi. Sipas llogarisë së vet Nos, shpella shtrihet thellë në mal, e veshur me tunele dhe dhoma. Brenda, ai pretendoi se kishte gjetur skelete dhe armaturë, artefakte të lashta, grumbuj dokumentesh të mbështjella në pëlhur vaj dhe mëtronditse, qindra shtrita ari, të rreshtuar bukur si tulla. Ai tha se kishte aq shumë sa që i duhen ditë për t'i numëruar të gjithë. Kur ai përfundimisht u kthye në sipërfaqe, ai ishte i tronditur por ekstatik. Ai i tha Ovas se ata kishin gjetur një thesar për tej imagjinatës, arë në vlerë qindra milion, ndoshta më shumë. Por zbulimi së shpejti u errësua. Duke u friksuar nga banditet ose pretendimet e kërkesave, Doc tentoi të fsheh hyrjen në shpellë, duke e vulosur me dinamit. Shpërfimi, megjithatë, shkaktoi një shembje, duke bllokuar hyrjen përgjithmonë. Ai kaloi vite duke u përpjekur ta rihapte atë, duke gërmuar me shpërthim dhe duke kërkuar një rrugë tjetër brenda. Ai madje arriti të rikuperojë disa shtrita ari si dëshmi, duke ju na treguar vendasve dhe i ruajtur fshehurazi. Por askush nuk mund ta verifikonte pretendimin e tij plot. Disa e besuan, të tjerët e hodhën poshtë si mashtrues. Pastaj, në 1949, historia mori një kthes tragjike. Doc Nos u qellua dhe u vra nga një burr i quajtur Charlie Ryan gjatë një mosmarrveshjeje për akses në thesar. Nos vdiq pa zbuluar kurrë të vërtetën e plot ose vendndodhjen e saktë të shpellës. Pas vdekjes së tij, gruaja e tij Ova vazhdoi kërkimin, duke luftuar për dekada për të provuar se thesari ishte i vërtet. Ajo madje ja çoi historinë e saj qeverisë, por askush nuk e dëgjoi. Gjërat ndryshuan dramatikisht në vitet 1950, kur ushtria amerikane mori kontrollin e zonës rreth Victoria Peak për të zgjeruar fushën e raketave White Sands. Vendi u shpall jashtë kufive për civilët. Për vite, familja Nos i u ndaluan të kthehen dhe thashefeme filluan të valviten se qeveria kishte gjetur dhe hequr fshehurazi arin. Dëshmitarët pretenduan se kishin parë kamion ushtarak duke hyrë në zonë vonë nate, të ruajtur nga ushtarë të armatosur. Të tjerë raportuan se shtrita ari nga Victoria Peak po shfaqeshin në qarkullim në heshtje, shënimet e tyre në përputhje me thesarin e vjetër spanjoll. Qeveria natyrisht e mohoi gjithçka. Në vitet 1970, Ova Nos dhe mbështetësit e saj luftuan për akses në mal, dhe për një kohë të shkurtër, atyre ju lejua të rimerrnin kërkimin nën sypivikesje ushtarake. Ekuipet gënmuan pjesë të vendit, por sipas raporteve zyrtare, ata nuk gjetën asgjë. Megjithatë, ata që ishin atje treguan një histori tjetër, se ushtria kordoi azonën papritur, hoqi pajisje pa shpjegim dhe refuzoi të linte civilët të gërmonin në tunele të caktuara. Ishte sikur diçka po fshithej rajt në pamje të qartë. Përmes viteve, theorit nera u shfaqën për origjinën e vërtet të arit. Disa historianë argumentojnë se nuk ishte fare thesarja lashtë, por ar nazist i kontrabanduar në SBA pas luftës së dytë botërore dhe i fshehur nga programe sekrete qeveritare. Të tjerët besojnë se ishte pjesë e një dërgese të humbur nga Fort Knox, me qëllim e fshehur për të financuar operacione të fshehta gjatë luftës së ftohtë. Ka madje një teori se ari ishte i lidhur me perandorinë e vjetër spanjolle, të varrosur shekuj më parë nga konkistador ose murq katolik që ikën nga sulmet. Çdo version vetëm shton më shumë shtresa në enigmë. Ajo që e bën misterin e Victoria Peak aq të ftohtë, nuk është vetëm thesari vet, por heshtja që e rrethon. Ata që gërmojnë shumë thellë, figurativisht ose fjalë për fjalë, duken se zhduken nga historia. Skedarët zhduken, regjistrimet humbasin. Personeli ushtarak që dikur alluduan në të parë diçka, më vonë tërhiqen deklaratat e tyre. Qeveria amerikane insiston se nuk ka asgjë atje, por vazhdon ta mbajë zonën nën kontroll strikt edhe dekada më vonë.
Gjuetarët e thesarene që tentojnë të futen fshehurazi në zonë, arrestohen ose kthehen në pikë pushke, dhe megjithatë, provat refuzojnë të zbehin. Fotografi të Doc Noss, duke mbajtur shrita ari, ende ekzistojnë. Hartat që ai vizatoi, duke detajuar tunelet nën mal, vazhdojnë të qarkullojnë mes hulumtojësve. Madje gjeologët që kanë studiuar zonën pranuan se gjeologjia mund të fshehte lehtësisht dhoma të mëdha nëntoksore. Njerëzit që jetojnë pranë rajonit ende përshpëritin për aktivitet të çuditshëm natën, helikopter pa drita, konvoje që lëvizin nëpër shkretëtir dhe rrojta të armatosur që patrullojnë një peizazh ndryshe të shkret. Thesari i Victoria Peak qëndron si një dëshmi se si e vërteta dhe miti mund të ndërthuren derisa ata të bëhen të pamundur për t'u ndarë. Ai ishte ari vërtet i fshehur dhe i marrë nga ata në pushtet. Ai ishte Doc Noss, një ëndrimtar eksentrik që gaboi arin e budallenjve për pasuri. Apo ai ishte shpella vulosur me qëllim për të fshehur diçka shumë më të madhe se çdo gjë që imagjinohej. Askush nuk e di me siguri, por heshtja nga shkretëtira dhe nga vetë qeveria flet shumë. Dhe dikun nën rërët e New Meksikos, mali ende shikon mbi sekretin e tij. Hija e tij shtrihet më gjatë me çdo vit që kalon. Të fshehur në pyjet dhe tokat bujqësore të Amerikës, të gënduara në gur, të graviruara në pemë dhe të varrosur në shtresa historie, qëndron një mister që përzien politikën, sekretin dhe thesarin. Thuhet se pas luftës civile, një vllazëri nëntoksore u betua të mbante gjallë ëndrrën e Konfederatës, jo përmes fjalimesh ose ushtrive, por përmes arit. Ata ishin të njohur si kalërojësit e rrethit të artë, dhe sipas legjendës, ata varrosën depozita të mëdha thesari në të gjithë Shtetet e Bashkuara për të financuar një ngritje të dytë jugore. Për më shumë se një shekull, gjuetarët e thesareve dhe historianët kanë ndjekur këtë legjendë, duke kërkuar arë, dokumente dhe simbole sekrete lënë pas nga burra që refuzuan të dorëzoheshin. Por si me çdo shoqëri sekrete, ajo që qëndron nën sipërfaqe është shumë më komplekse dhe shumë më e rrezikshme se sa çdo kush imagjinoi. Historia fillon para luftës civile, në vitet 1850, kur Shtetet e Bashkuara qëndronte në skaj të ndarjes. Kalërojësit e rrethit të artë, ose KGC, u formuan nga një burr i quajtur George W. L. Bickley, një doktor, aventurier dhe nacionalist jugor, që ëndëronte të zgjeronte fuqinë e Konfederatës përtej kufive amerikan. Vizioni i tij ishte i guximshëm për të krijuar një perëndori të gjerë territoresh mbajtëse skllavërish që shtrihen nga SBA jugore në Meksik, Amerika Qendrore dhe Karaibe, një rreth i artë vesari dhe influence. Organizata ruhet shpejt, tërhiqni politikan, ushtar dhe jugjan të pasur që sihnin luftën e ardhshme si një mundësi për të riformshuar botën sipas imazhit të tyre. Lufta civile shpërtheu. GKC dyshohet se shkoi nën tokë, duke u transformuar nga një lëvizje politike në një vllazëri sekrete me një mision të vetëm, për të ruajtur kauzën konfederale, edhe nëse jugu humbte. Ata filluan të mblidhnin arë, argjend dhe armë, duke i fshehur në dhoma sekrete dhe vendodhje të largëta në të gjithë jugun dhe mes perëndimin. Sipas legjendës, ky rrjet depozitash të fshehura do të përdorej për të financuar ringjalljen e Konfederatës kur koha të ishte e duhur. Disa pretendojnë se ari erdhi nga simpatizantët, të tjerët thonë se u plaçkit nga bankat e Unionit, ose madje u kontrabandua nga Meksika përmes agjentëve konfederal. Pasi lufta përfundoi në humbje, kalorësit supozoi se zhdukën në hije, duke marrë thesaret e tyre me ta. Por gjurmë të çuditshme filluan të dalin në sipërfaqe përmes viteve. Harta të shënuara me simbole misterioze, shkëmbinj të gdhendur që bartnin mesazhe të koduara dhe thashetheme të burrave që takoheshin në fshehtësi për të ruajtur pasurinë e fshehur. Një histori tregon për një ushtar konfederal në vdekje në Arkansas që ju rrëfye për të ndihmuar në varrosjen e 10 shritave ari në një gur të shënuar me një rreth dhe kryq. Një tjetër tregon për një blegtor në Teksas që gërmoi arka të mbushura me monedha konfederale dhe dokumente të vulosura në dyll. Dhe megjithatë, çdo herë që dikush afrohet me të vërtetën, gjurma bëhet e ftohtë. Hulumtuesit modern
kanë gjetur modele që sugjerojnë se GKC mund të ketë operuar me përpikëri ushtarake. Vendet e tyre të thesareve thuhej se ishin rregulluar në 3 këndsha, çdo pikë duke quar te tjetra, duke formuar një hartë që mund të kuptohej vetëm nga ata që dinin kodin. Antarët e organizatës përdornin shifra dhe simbole të elaboruara nga masoneria dhe ikonografia krishtere. Shigjeta që tregojnë drejt shenjave rreme, zemra dhe rrethe të gdhendura në gur, pemë të shënuara me shkronja të çuditshme që përputheshin me diellin që perëndon. Këto gjurmë janë gjetur nga Virginia në Arizona, gjithmonë në terren të largët të vështirë. Një nga lidhjet e supozuara më të famshme me GKC përfshin Jesse James, banditin e njohur. Sipas disa historianëve dhe gjuatarëve të thesareve, James nuk ishte thjesht një bandit, por një antar i lartë i kalorësve i ngarkuar me mbrojtjen ose rishpërndarjen e arit të varrosur. Vjedhjet e tij, ata pretendojnë, nuk ishin akte lakmie, por misione për të rikuperuar fondet e GKC-s të fshehura gjatë luftës. Teoria shkon edhe më tej, duke sugjeruar se James sajoi vdekjen e tij dhe jetoi jetën e tij në fshehtësi, duke vazhduar punën e tij për vëllazërinë. Meqithse historianët debatojnë këto pretendime, artifaktet e gjetura pranë streheve të vjetra të bandës James kanë treguar shenja të qëndrueshme me simbolet e GKC-s. Me kalimin e kohës, legjenda e kalorësve të rrethit të artë u rrit përtej origjinave të saj të luftës civile, duke marrë një jetë të saj. Në mesin e shekullit të 20, gjuatarët të thesareve filluan seriozisht të kërkonin për depozitat e GKC-s, bindur se tregimet ishin të vërteta. Në shtete si Oklahoma, Missouri dhe Kentucky, ata zbuluan relike, pushiq të ndryshkur, butona konfederale, shenjuesa guri të koduara, por kur shumat e mëdha ari që legjenda premtoi. Megjithatë, konsistenca e simboleve dhe sekreti që i rrethon e kanë mbajtur misterin gjallë. Disa besojnë se thesari mbetet i varrosur, jo për lakmi, por për besnikëri. Ata thonë se pasardhësit të kalorësve origjinal ende ekzistojnë, betuar për të ruajtur arin derisa dita që ai nevojitet përsëri. Por të tjerët mendojnë se thesari mund të jetë gjetur tashmë dhe marrë në heshtje. Ka raporte të vendeve të gërmimit të mbyllura pa pritur, të zyrtarëve qeveritar që arrin pa paralajmërim dhe të depozitave të zbuluara që zhduken natën. Disa hulumtues sugjerojnë se ari mund të jetë rikuperuar shumë kohë më parë, mundësisht nga agjencitë e inteligjencës gjatë fillimit të viteve 1900, të përdorura për të financuar operacionet të fshehta që nuk do të gjurmoheshin kurrë. Është një teori që lidh 2 shekuj sekreti, duke sugjeruar se ndikimi i KGC mund të ketë shtrirë shumë përtej luftës civile. Ajo që i jep legjendës së kalorësve të rrethit të artë fuqinë e saj nuk është vetëm joshja e arit, por ndjenja e historisë së fshehur. Ideja se nën sipërfaqen e historisë amerikane qëndron një version tjetër i ngjarjeve, një e shkruar në simbole sekrete dhe thesar të varrosur. Pavarësisht nëse është një mit apo një e vërtet e fshehur, ajo prek diçka thellësisht njerëzore. Besimi se fuqia nuk zhduket kurrë vërtet, ajo vetëm shkon nën tokë. Në të gjithë jugun, në pyje të harruara dhe qytete të qeta, pemë të vjetra ende bartin emblemat e gdhenduara të rretheve dhe kryqeve. Gjutarët ende ndjekin harta të zbehta, të bindur se diku nën këmbët e tyre qëndron jo vetëm ar, por rrahja e fundit e zemrës një kombi të humbur që refuzoi të vdiste. Gjatë udhëtimit tonë në thesaret e humbura të Amerikës, ari, sekretet dhe historia e fshehur, ne kemi hyrë në korridoret hije të së kaluarës së harruar të Amerikës, një botë ku ambicia, tradhtia dhe misteri u ndërthurën nën tokën e vet kombit. Nga anijet e fundosura në brigjet e Floridas deri te minierat e zhdukura të jugperëndimit, nga pasuritë e mallkuara të ushtarëve të luftës civile deri te ari sekret i kalorësve të rrethit të artë, çdo histori zbulon një fije të fshehur në pëlhurën e historisë amerikane. Por ndoshta thesari i vërtet nuk është ari fare. Ndoshta janë pyetjet e papërgjigjura, hartat pa busull, legjenda që refuzojnë të zbehin. Çdo mister na kujton se historia nuk është një histori e përfunduar, ajo është një enigmë gjallë, e varrosur nën tokë, duke pritur për dikë mjaft të guximshëm për të gërmuar më thellë. Për çdo gjurmë që zbulojmë, sekretet e reja dalin, duke përshpëritur nga e kaluara, duke na sfiduar të shikojmë përsëri.
Këto thesare të humbura simbolizojnë më shumë se pasuri, ato përfaqësojnë fuqinë, identitetin dhe dëshirën njerëzore për të kontrolluar fatin vet. Pavarësisht nëse ruhen nga shoqëri sekrete, të fshehura nga burra të dëshpëruar ose të gëlltitur nga natyra, ato mishërojnë idenë se disa pjesë të historisë nuk ishin kurrë menduar të zbulohen plotësisht. Megjithatë, për aq kohë sa kurioziteti digjet, njerëzit do të vazhdojnë të kërkojnë, jo vetëm për ar, por për të vërtetën, sepse në fund, misteri i vërtet nuk është ku qëndron ai. Ai pyet pse ai u fsheh në radhë të parë dhe çfarë ata që e varrosën dëshiruan që ne të mos gjenim kurrë.